Policia e Dibrës ka proceduar penalisht 6 shtetas në kuadër të një operacioni policor kundër informalitetit. Mes tyre është proceduar penalisht ish drejtori dhe ish përgjesi Aloiznit në drejtorinë rajonale Dibër të akuzuar për shpërdorim detyre, ndërsa të proceduar të tjerë janë ish drejtues të qendrës balneare të Dibrës. Procedohen penalisht ish drejtori dhe ish përgjegjë Aloizmit në drejtorinë rajonale Dibër si dhe 4 ish zyrtar të liçave. Burimet zyrtare nga policia e Dibërës bën me dije se është finalizuar një tjetër operacion policor kundër informalitetit, evazionit në turizëm, ndërtimit, hidrokarbure, tregtimit të madhrave të aksizës dhe evazionit fiskal. Nga specialistët e seksionit për hetimin e krimit ekonomik e financiar në drejtorinë vendore të policisë Dibër në kuadër të masave të marra kundër informalitetit, kanë finalizuar një tjetër operacion policor, ku si rezultat janë proceduar penalisht shtetasit me iniciale në K, 56 vjeç, banues në Tiranë, ish drejtori agjencisë legalizimit, urbanizimit dhe integrimit të zonave, ndërtimeve informale në drejtorinë rajonale Dibër, M, 37 vjeç, banues në Dibër, ish përgjegjës i sektorit Aloizmit në drejtorinë rajonale Dibër. Nga kryerja e veprimeve hetimore të deritanishme, ka rezultuar se këta shtetas, duke qenë të emëruar në detyra drejtuese pranë kësaj drejtorie, dyshohet se me veprimet e tyre në kundërshtim me ligjin ka shpërdoruar detyrën, duke sjellë përfitime të padrejta personave të tjerë, si dhe kanë dëmtuar interesat e lishme të shtetit në mbrojtje dhe administrimin e territorit. Po në kuadër të masave kundër informalitetit u proceduan penalisht shtetasit me iniciale IQ, 54 vjeç, ish drejtori ndërmarrjes, IV, 52 vjeç, ish përgjegjës i zyrës së financave, SK, 35 vjeç, ish drejtori ndërmarrjes qendra balneare Dibër, M, 27 vjeç, ish financier. Këta shtetas, duke qenë të emëruar në detyra të ndryshme pranë qendrës balneare Dibër, dyshohet se me veprat e tyre në kundërshtim me ligjin kanë sjellë si pasojë mos funksionimin normal të aktivitetit ekonomik dhe administrativ të qendrës balneare Dibër, duke ju sjellë përfitime të padrejta personave të caktuar të administratës së ndërmarrjes në bonus e transporti, si dhe kanë shmangur nga taksimi mbi të ardhurat nga shpërblimet punonjësit e kësaj qendre, veprime të cilat kanë cënuar interesat e ligjshme duke shkaktuar një dëm të konsiderueshëm ekonomik kësaj ndërmarrjeje. Materialet hetimore janë referuar prokurorisë për hetime të mëtejshme.